Deputeti i zgjedhur Petro Koçi është kërcënuar nga mafia që po bën biznes me fondet publike, pas denoncimit e thirrjes drejtuar SPAK-ut për tetuar korrupsionin me tenderat në bashkim fier dhe figurën penale të pronarëve të firmave që marrin këto tendera. Burimet e shërbimeve inteligjente kanë konstatuar se kërcënimi ndaj Petro Koçit është nxitur nga kryebashkiaku Armando Subashi, si vetmi personi të merruar nga denoncimi në SPAK. Siç kuptohet, kryebashkiaku të fierit i paska mbetur vetëm kërcënimi, pasi nuk do të ketë asnjë argument pasorti e figure si personi pushtetar lokal për të provuar se nuk ka bërë korrupsion me tenderat, apo se fondet nuk ua ka dhënë vrasësve, trafikantëve, përdhunuesve e grabicëve. Mirpo në veprimtarinë e kryebashkiakut Armando Subashi, nuk është vetëm korrupsioni e lidhja kriminale me tenderat, por edhe aktiviteti si fajdexhi. Prej disa vitesh, çdo muaj ai u jep nga 25-30 milion lekë hua me 4% interes biznesmenëve që nuk pranohen në banka, me shtyrë dhe biznesmenëve që u jep tendera, leje ndërtimi, licenca e kontrata qiraje për pronat publike, duke fituar 6 milion lekë në vit. Ky fakt duhet hetuar nga SPAK së pari si shkelje ligjore për veprime financiare jashtëbankare dhe për shpërdorim të tyre, duke bërë biznes fajdesh me ata që u jep tendera. Duhet hetuar pasi gjurmë do çojnë tek burimi i milionave të zeza që Armando Subashi ka përfituar nga korrupsioni gjatë ushtrimit të detyrës dhe prej 6 vitesh kryebashkiak i Fierit, ku tipik është tenderi i para një jave për pastrimin e qytetit dhe një firme me pronar të penalizuar e 400 milion lekë më tepër se oferta më e ulët. Madje referuar llogarisë me dy paga shteti si bashkëshor, hetimi duhet filluar nga viti 2003 kur kryebashkiaku Subashi ka deklaruar 2 milion lekë të reja pasuri totale. Në vitin 2017 ka deklaruar 21 milion lekë të reja, ndërsa në vitin 2020 ka deklaruar 29 milion lekë të reja pasuri. Sipas skedës, 3 vjet pas fillimit të detyrës kryebashkiak, Armando Subashit janë zbuluar 99 milion e 300 mijë lekë të vjetra jashtë banke dhe 2.5 milion lekë ua dhënje me fajde 4%. Duhet hetuar për gjurmë dhënje me fajde edhe kredia, 30 milion lekë marrë në datën 27 dhjetor 2017, për të cilën nuk ka deklaruar motivin e marrjes dhe as për çfarë shërbimi apo biznesi ka përdorur realisht këtë sasi milionash. Një tjetër çudi që i duhet hetuar kryebashkiakut të Fierit është fakti se pas nisjes së ligjit të dekriminalizimit në 2017, e pak muaj para ngritjes së SPAK, Subashi, ish gjyqtar, e ka bërë zero regjistrin e pasurive të paluajtshme. Aktualisht, Subashi me makinë 40.000 euro, me dy palë shtëpi në Fier, dy në Tiranë, nga një në Durrës, Lalz dhe Himar. Në letra nuk ka asnjë lloj pasurie të paluajtshme, pasi e ka ditur që do të jetë përballë drejtësisë së re. Piknisja për hetimin e akrobacive korruptive të Armando Subashit. Mendojmë se duhet të jetë denoncimi i deputetit të zgjedhur Petro Koçi për tenderat dhe rrjetën epotike e rrjetin kriminal që i marrin këto tendera. Sipas regjistrit të Agjencisë së Prokurimit Publik, rezulton se në 6 vite kryebashkiak Armando Subashi ka dhënë 34.3 milion euro tendera, nga të cilat 25 milion i ka dhënë pagare për firma me pronar dhe administrator, kontingjento OFL-s e SPAK. Letrat e çdo tenderi i ka kalkuluar Monku Kaleshi Nikollaj Shneço, shefi prokurimeve të bashkisë Fier, ish shef problematik në kompaninë shtetërore Al Petrol dhe xhambazi Gramoz Ruçit për votat në Fier. Kaq për sot. Në vijim do publikojmë vlerat, marifetet me gara, e letra false dhe emrat e të fortëve që kanë marrë tendera në bashkim Fier. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.